Ditëve të fundit po zhvillohet një debat i ashpër rreth zhvillimeve në shoqatën ekologjike Eko Guerrilla, pasi që themeluesit e saj kryesor janë distancuar nga pjesëmarrje kryetarit të kësaj shoqate, Arjanit Xhaferi, në një takim publik të Lidhjes Social-Demokrate të Maqedonisë, me shoqata jo qeveritare rreth hartimit të platformës së kësaj partie. Kjo ka bërë që themeluesit të distancohen nga kjo pjesëmarrje, kurse nuk kanë munguar edhe përplasjet në distancë me reagime dhe kundër reagime. Kohëve të fundit në opinion dolën informacione për pjesëmarrjen e përfaqësuesve televizjes në evenimente të një partie politike, që doli mbi këto parime bazë, për dallim nga më parë kur gjithçka ishte transparente. Në 6 muajt e fundit vendimet merren brenda një grupi të ngushtë njerëzish, 2-3 persona të cilët u pranuan në këtë lëvizje duke shpresuar se do të respektojnë parime që ishin garanci për mos njollosjen e iniciativës me ngjyra partijake, duke siguruar kështu jetëgjatësinë e saj. Në këtë periudhë nuk është organizuar asnjë mbledhje, edhe për skaj kërkesave të themeluesve. Andaj, ne si nismëtar dhe themelues distancohemi nga veprimet dhe vendimet e lëvizjes të marra në periudhën e fundit, sidomos nga pjesëmarrja në evenimente partijake, shkruan Xhelal Neziri, një nga themeluesit e kësaj lëvizje. Në ndërkohë, kryetari i shoqatës Eko Guerrilla Arjanit Xhaferi në reagimin e tij shkruan se Eko Guerrilla do të vazhdojë pavarësisht asaj se çka ka ndodhur. Shumë miq aktivistë të shoqërisë civile më kontaktojnë për të kuptuar çfarë ka ndodhur. Asgjë nuk ka ndodhur. Eko Guerrilla vazhdon të funksionojë si duhet dhe unë sapo kam realizuar takimin e parë të ditës me 5 organizata tjera të rajonit. Gjithçka është okej, sepse Eko Guerrilla nuk është një njeri, por është një koncept që do të jetojë sa të jetojë përballë saj hajnie e korrupsionit, që kanë sjellë në degradim total mjedisin jetësor. Themelues, antarë udhëheqës të saj mund të vinë të largohen në çdo kohë, por kjo organizatë nuk i shërben 1, 2 apo 3 individëve, por i shërben një koncepti, mbrojtjes së mjedisit jetësor. Eko Guerrilla nuk mbyllet, përkundrazi sapo kanë ndezur motorët në fuqi të plot, për të sjellë para çdo qytetari një pasqyrë të saktë se kush janë fajtorët e ndotjes, cili është roli i tyre dhe çfarë ata nuk kanë bërë për të mbrojtur jetën dhe shëndetin e gjithë neve, shkruan në reagimin e tij Arjanit Xhaferi. Reagimet lidhur me zhvillimet në lëvizjen Eko Guerrilla vazhdojnë të komentohen në mënyra të ndryshme në rrjetet sociale.